Përshëndetje, unë jam Rezarti, jam nga festivali dhe studioj në fakultetin e shkencave kompjuterike në Universitetin Juglindore të Evropës. Sa i përket pyetjes se çfarë do të ndryshoj në universitetin tim, do të ishte që të shtohen drejtime të tjera dhe ndryshme, pasi që numri i drejtimeve është i kufizuar, dhe pse jo të kemi drejtime të ndryshme.